Mirësia është fjala që frymëzoi autorët e filmit, fitues të çmimit Emmy, Kahane Cooperman dhe John Huffman në krijimin e dokumentarit Antidota. Dokumentari fokusohet në atë se si komunitetet bashkohen në kohë të vështira. Mjeku James O'Connell, krijues i qendrës së kujdesit shëndetësor për të pastrehet në Boston, del rrugëve për të trajtuar ata që nuk kanë një shtëpi. Në Amarillo të Texasit, Russell Laurie Hart, presidenti i kolegjit Amarillo, ndihmon në jetën personale, ngritjen akademike dhe largimin nga varfëria të studentëve që nuk kanë mundësi të barabarta. Në shkollën e mesme Peter Johansen në Modesto të Kalifornisë, Sari McIntyre jep mësim për tolerancën fetare dhe diversitetin e besimeve në Amerikë. We need to protect the rights of the smallest minority. Shembujt vazhdojnë. We came up with six questions that completely krijuam 6 pyetje që përmbushën procesin ton krijues. Ato janë: si rrisim një fëmijë, si ta mësojmë një fëmijë, si kujdesemi për të sëmurët data që po vdesin, si jetojmë dhe punojmë së bashku, si presim të huajt dhe si i drejtojmë. How do we welcome the stranger and how do we lead? Zoti Huffman thot se filmi u krijua në kundërpërgjigje ndaj ndarjeve në rritje politike dhe shoqërore në SBA. Those stories are all Këto histori janë shembuj të punës për të përmirësuar gabimet sistematike që ne i quajmë veprime thelbësisht jo dashamirëse. Është thelbësisht e keqe të mos kesh një vend të sigurt për të fjetur, ose të mos kesh çasje në kujdesin shëndetësor. Racizmi, homofobia dhe seksizmi janë sjellje thelbësisht të këqija. Zonja Cooperman thot se historitë e filmit vlejnë edhe sot, ndonë se projekti u realizua para përhapjes së pandemisë. Më shumë vlejnë sot se sa në kohën kur e filluam, pasi COVID-19 kishte të bënte me bashkimin e komuniteteve. Ashtu si që po bëjnë komunitetet në Anchorage të Alaskës, duke mirëpritur refugjatët Afrikan, ose mënyra se si të moshuarit në Portland të Oregonit kujdesen për fëmijet në strehimore. Autorët e filmit shpresojnë që projekti i tyre të frymëzojë njerëzit të ndihmojnë dhe japin forcë njëri tjetrit, në vend që të shfaqin urrejtje dhe përçarje.